të tjera zhvillime, shprej 24 orësh, tashmë Mali Zi ka një kryeministër të ri, një shqiptar. Ai është Dritana Bazovic, lideri i Partisë Ura, që një ditë më parë u mandatua për formimin e qeverisë së re. Shumë nxituan ta urojnë, pasi avë të tëra konsultimesh me presidentin Milo Gjukanovic, që më në fund i ka dhënë bekimin shqiptarit 36 vjeçar të krijojë sa më parë qeverinë e re të vendit. Por si kanë qenë reagimet dhe cilat janë pritshmëritë për këtë zhvillim të ri politik të vendit? Ne do ndajmë sot një bisedë në Ditar me magjistrin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe diplomacisë, analistin politik në TUS të Malit të Zi, zoti Kristian Dukaj. Ju përshëndes, faleminderit që jeni përsëri në Ditar dhe na dy CNN. Përshëndetje edhe për juve, kënaqësi gjithmonë. Zoti Dukaj, ishin javë të gjata dhe të vështira konsultimesh apo jo? Raportimet pas rrëzimit dokumente qeverisë Krivokapiç se Abazovic e kishte qartë përbërjen e qeverisë që do drejtonte, në fakt nuk u realizuan. Përse u deshën kaq shumë kohë dhe kaq shumë konsultime e negociata? Po mbas rrëzimit të qeverisë pothuajse para një muaji në Podgoricë kishim edhe në qytete tjera kishim një numër të madh të protestave, që kjo qeveri u rrëzua, pasi që edhe zotja Bazovic paralajmëroi se do të kemi qeverinë e njëri, dhe kjo u prit me protestat të shumta, si në kryeqytet ashtu edhe në qytetet e tjera të Malit të Zi. Dje, siç e thatë edhe ju vetë, presidenti i Malit të Zi, Gjukanovic, i ka besuar se zotja Bazovic të jetë mandatari i ri për formimin e qeverisë 43 të Malit të Zi. Mbrëm, zotja Bazovic e shprehur se ka një përkrahje 50% që është e mjaftueshme për formimin e qeverisë, por edhe ka deklaruar se Partinë Socialiste Popullore dhe vendimin e saj do ta presë vetëm deri të dielën, sepse do ishte shumë interesante edhe nëse Partia Socialiste Popullore, e cila është pjesë e Frontit Demokratik, do ishte interesante që ajo ta përkrahte Abazovicin në mënyrë që kështu të zbuteshin tensionet dhe të kemi një qeveri sa më stabile. Abazovic u mandatua dje, por kur pritet të zbulohen emrat e qeverisë së tij, me kë do të bashkëpunojë dhe si do të ndahen ministrit? Ka nisur të diskutohen, le të themi, emrat e parë? Po, presidenti Gjukanovic javën e kaluar ka pasur takime pothuajse me të gjitha partitë, vetëm Fronti Demokratik dhe Demokratët e Malit të Zi nuk kanë shkuar në takim me presidentin, dhe pakicat ato që e kam thënë në fillim me përkrahin zotin Abazovic, pra partia Boshnjake dhe ajo shqiptare, sillen dy partitë e vogla Socialdemokrate dhe Partia Socialdemokrate, sillen Partia Gjukanovicit, pra Partia Demokratike Socialiste, e përkra zotin Abazovic se të jetë kryeministri arshëm. Ajo që është interesante, po thuaj se tani, është fakti që kjo shumicë e re, pra së bashku me Abazovicin, kanë kërkuar që të kemi parlamentin me 3 mars, mirë po. Nën kryetari i parlamentit, zoti Strahinja Bulajic, ka refuzuar që të thirë parlamentin, dhe kjo si pas partijës e zotit Abazovic, është një shkelje e ligjit dhe kushtetutës së Malit të Zi. Mirë po mbrem, Abazovic i deklaroj që nëse zoti Strahinja Bulajic, i cili i takon Fronti Demokratik, dhe i cili nuk e mbështet zotin Abazovic për kryeministër, nëse ai nuk do të thirë parlamentin, atëherë zavendësi i dytë i kryetarit të parlamentit Ibrahimovic, i cili i takon partijës Boshnjake, mendohet se ai mund të thirrë parlamentin dhe në këtë mënyrë të kemi formimin e qeverisë. Po sa ko ka në dispozicion, zoti Dukaj? Deri edhe ka pasur edhe 2 ditë se të shpallet mandatari, pra zoti Gjukanovic të caktoi mandatarin çka këtë e bëri në kohë reale dhe në kohë të mjafton kjo koha, ndërsa sa i përket formimit së qeverisë mjafton kemi edhe shumë ditë përpara, mirë po kjo do ishte interesante që ta kemi sa më parë, pasi që nëse kjo gjë nuk arrihet deri në qershor, atëherë këtu do kemi zgjedhje të parakoshme. Por unë besoj se javën e ardhshme, pra nga e hënia deri të premten, besoj se do kemi zgjedhje të kësaj situate, dhe besoj se zoti Ibrahimovic, i cili takon Partisë Boshnjake, do të thirrë parlamentin dhe këtu do të kemi formimin e qeverisë së re. Duhet të theksoj se ende nuk është e qartë sa do të kemi edhe përkrahje më shumë se 44 deputetëve në parlament, pasi që zoti Abazovic edhe mbrëm deklaroi se do vazhdoi bisedimet me disa deputet brenda Frontit Demokratik. Megjithatë edhe partia Gjukanovicit e ka thënë se edhe në kuvend partia apo qeveria e pakicës së Abazovicit do ta ketë mbështetjen apo jo? Absolutisht, ata do ta mbështesin. Edhe pse ajo nuk do të jetë pjesë e qeverisë. Ky ka kënë edhe kushti zotit Abazovic, pra që Partia Demokratike Socialiste e Gjukanovicit ta mbështesin, por të cëndroj jashtë qeveriet, thjesht të japin mbështetjen për formimin e kësaj qeveriet, që mlejoni të them që edhe nëse formohet kjo qeveria e pakicës, ajo më së shumti mund të zgjasë një vit, dhe mbas kësaj ne do të kemi zgjedhjet parlamentare së bashku, besoj, me ato presidencialit se pritën të mbahen në vitin 2023. Si është pritur, zoti Dukaj, nisur
Edhe nga opinioni, nga protestat dhe shumta që ka patur në vend mandatimi Abazovićit, qeveria e pakicës e propozuar prej tij është kundërshtuar hapur. Si shihet sot, Dritan Abazović, politikani vetëm 36 vjeç që do drejtoj skenën politike të vendit, e trazuar, ashtu si që ajo mbetet vazhdimisht në Maltëzi, madje edhe një kryeministër me prejardhje shqiptare. Absolutisht, kjo është një ditë historike, besoj do të jetë sidomos për ne shqiptarët këtu në Maltëzi, besoj se zoti Abazović me këtë ka dëshmuar që integrimi i shqiptarëve në shoqërinë malazeze, por gjithnjë duke ruajtur identitetin e vet kombëtar, u dëshmua se kemi kapacitet dhe fuqi që t'ullëhecim jo vetëm me një komunë të vogël parti politike, por madje edhe me qeverinë. Sa i përket protestave, ato kryesisht kanë qenë të organizuara nga demokratët e Maltëzit, të cilët kishin kryetarin e parlamentit, la ta kërkonin që të shkojmë në zgjedhjet e parakoshme dhe populli të vendos. Ndërsa nga fronti demokratik, një natë kanë pas bllokuar disa qytete në Maltëzi për një orë, dhe ata kërkonin, njëkohësisht kërkonin la ta zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Nga shqiptarët në Maltëzi, ky është një lajm i mirë, është një lajm i madh se zoti Abazović do të jetë kryeministri i ardhshëm, dhe besoj se me këtë do të... Ajo që është kryesore është të them se Abazovići me këtë tenton që të pajtoj dy palet në Maltëzi, palen malazeze dhe palen prosërbe, të kemi një bashkëpunim më të mirë, pasi që ato këto 30 vitet e fundit kanë qenë pothuajse të ndara, të prera, dhe zotja Abazović me këtë tenton që t'i pajtoj, dhe të kemi një Maltëzi me Europian, dhe të përshpejtohet rruga drejt bashkimit Europian. Dhe fundit, zoti Dukaj, Abazovići foli fill pas mandatimit nga ne presidentit. Prioriteti i qeverisë së ri të pakicës mbetet integrimi Europian? Absolutisht, bllokimi institucioneve shtetërore si dhe integrimi në bashkimin evropian janë pikat kryesore të themit të zotit Abazović dhe qeverisë së re që ai do ta formojë, dhe besoj se Mali i Zi ka nevojë, pasi që integrimi në bashkimin evropian është mëse i nevojshëm për Mali i Zi. Edhe pse në qeverinë e kaluar kemi pasur disa ndryshime pozitive, ti quaj, besoj se nëse tani do të kemi një qeveri stabile mbi 44 apo 49 deputet, atëherë mendoj se edhe rruga drejt integrimit në bashkimin evropian do të jetë shumë shpejt, dhe besoj se nëse formohet kjo qeveri, unë besoj që po, do të kemi një përmirësim drejt integrimit në BE. Kristian Dukaj, të falenderoj, jo vetëm për sot, por si gjithnjë, për disponibilitetin që ke për të kontaktuar me A2CNN dhe ditarin e për të përcjellë e për të bërë një analizë situatës politike në Maltëzi. Faleminderit. Faleminderit juve për interesimin në Maltëzi. Kënaqësi gjithmonë të jemi me ju. Faleminderit.